Përshëndetje, unë jam Ermiri, i lindën e i rritën në qytetin e lashtë e të veçantë Shkupin. Kan kalu gati 7 vjetë, prej që u largova drejt Amerikës për gjetë një ardhëmëri më të mirë për mu e familjen. E këtë vetë, erdha në vizitë në vetë lindje me kriju kujtime të reja, e desha të flas pak për Shkupin mbi jetën këtë vend, edhe bukuritë e këtij vendi nga pikpamja e një shkupjani. Shihemi pak më vonë. Jeta jem fillojnë lagjën e Gazibabës, mirë po tash qëndrojnë pjesën veriore të qytetit që njihet edhe si fush të pan. E për atë tur dhe Shkupi fillon prej këtu. Prej veriut, dhvyn vetëm me i bo dy kthesa që kalon në për bulevardin John Kennedy e rrugën e Jaja Pashës për të mëri mbit pazar dhe në qarshin e vjetër. Një ndër vendet kryesore qytetit Shkupit është edhe Qarshia e Vjetër. Qarshia e Vjetër, zemra e Shkupit për krejt shqiptarët. E mbushën me ushqime tradicionale, zejtar të vjetër e esnaf të vendit. Ndikim më të madh mbi zhvillimin e qarshisë kishin Perandoria Bizantine, si dhe ajo Osmane. E fundit kjo që ndërtoi edhe Bezistenin, që sot qëndron mbi këtë dhe për mbi 500 vjet. Së bashku me Kapananin, Sulianin e Çifte Amamin. Me një histori të lashtë që fillon prej shekullit të 12, ka pas dhe ka rol të rëndësishëm tregtar e kulturor për krejt shtetin e më larg. Gjatë sundimit Perandorisë Osmane kishte gati 30 xhamia, e sot edhe pse më pak, ato janë yjet që dekorojnë këtë qendër, ku i pasuri e i varfuri shkojnë me arrit qetësinë shpirtërore. Qarshia edhe sot si monument rikujton të kalumën e këtij populli, të mbushën me ditë lumtura, por edhe sprova të vështira. Afër qarshisë, tash kemi edhe sheshin e Skënderbejut. Objekt shumë i ri, mirë po i rëndësishëm për shqiptarët, që vlen edhe si rikujtim se jemi të zotët e këtij vendi. Vendi ku festohet 28 nëntori dhe ku mbledhet rinia për koncerte e për të përkrah kombëtaren nga larg. Eventi i radhës tash është kalaja e qytetit Shkupit, që ka histori me të vërtetë bujshme këtij vend. Kalaja e Shkupit, që qëndron si kuror mbi qytetin ton, është edhe një rikujtim i historisë së lashtë e të pasën që ka këtij vend. Gjatë vitit 2006 dhe 2009, pati eksplorime arkeologjike, ku gjetë numër i madh i artefakteve që datonin deri para 5.000 vjetëve. E sot, Kalaja e Shkupit është vend i përsosën për piknik e për festivale artistike e kulturore. Kalaja e Shkupit e ndërtume gjatë shekullit 6 prej perandorit Bizantin Justiniani Nishi. Në atë kohë ka pas një pozit me të vërtejt transishme strategjike, është ndërtume qytetin e, në pjesën e vjetër qytetit Shkupit edhe ka pamje drejt Luginës krejt qytetit Shkupit. Tash për kalajën, e tash nisemi për vendin e radhës.
tash vendi radhës është sheshi i qytetit Shkupit, sheshi Macedonia, edhe këtu po ju kalzoj për para që ka përmendore me hongër qëndë. Riparimi i sheshit ishte projekt kryesor për qeverinë e vjetër, që kishin edhe si agent që të mundohen të krijojnë histori në mënyrë artificiale, që do të simbolizon më shumë palin Macedonase si vendësit e këtyne trojeve. I strëmbushën me përmendore, disa edhe tejet kontroverse i dha qytetit Novkën si qyteti i përmendoreve. Për të pa çdo atrakcion të sheshit dhe rreth tij, rrugtimi fillon në rrugën Macedonia, prej stacionit vjetër Hekurodhor që u shkatrua gjatë tërmetit të 63-tës. E pastaj, drejtim me përmendoren e Lekës të Madh, gjen edhe shtëpinë përkujtimore të nanës Teresë. Përmendorja e Lekës të Madh i bjen sy çdo vizitori pasi që është më shtat larta dhe në qendër të sheshit, i cili edhe është i rrethuar me tre muze, si ai i pavarësisë shtetit, Muzeu Memorial i Holokaustit, si dhe Muzeu Arkeologjik. Ura e Gurit, monument kryesor që lidh sheshin me pjesën e vjetër qytetit, është vend ideal për të shiju perëndimin e diellit. Djali i Agjës, Besiri, si po shihni? Already jamming. Hit the road, Jack. Kena më rinje, ta është po nisa me vrapu. Pa te ka është gjithë gjithësej pak më shumë se 4 km. Kena me shku e deri pjesën e mesme të malit vodnë. Edhe tona deri në maje, ku është edhe kryqi i madhë, Mileniumski kërçë atyre. Kryqi milenial, ki pamja dhe prej këtu. Po, gjithësej që mune zese është. Super view, nejse. Shihemi pak më vonë. Nuk e kom morë ke patek prej kur jam konë fëmi. Pas në rrusa është e përpjet. Distanca shumë e shkurt. Mirë po, dërshimi i lartësisë mjetetare me të vërtet dallim të madhë krahasim me distancën. Për atë dhe si pesha edhe jam mushë në frime. Dukët se jena ofër si pesheni pamja e qytetit është spektakolare. Dukët se jena ofër po edhe pse shkrujke para 10 minutave më një tabel shkrujke 1.9 km po mu po më doke se jenë ofër, ta shofim. Men për tjetër her ko nga kon një garë këtu me vrapim edhe me bicikleta ta kisha dit se kisha leon pa të morë pjesë, po edhe kja është një mënyrë që jam të morë pjesë dhe jam të e kalu linjën e finishit. Ngjitja në malin e Vonës ishte me të vërtet një sfidë fort fizike, mirë po, kur isha në maje dhe e pash bukurinë e luginës të qytetit, ashtu si e shojnë zoqt, atëherë rikujtohesh se çdo pikë tjersi ja ka vlejt. Mirë po, Votnë nuk është pjesë e vetme e gjelbër që ka Shkupi.
Liçeni i Matkës, me shpellën në sistem ujror më të thellë në botë, e liçeni i Kozjakut janë vende ideale për peshkim e notim gjatë verës. Ju falënderit gjithëve që qëndrut me mu deri këtu. Shihemi në videon e radhës.